Vetëm në mbrojtës, po krejt ekipa, çdo pozicion aty në është që janë top, kanë top letare dhe dim që është një, ishte, e kemi ditë e para ndeshë që kam u bërë shumë e fështirë. Po besoj se 4 gola janë pak shumë për këtë lojë, se e kemi po një lojë të mirë, besoj, dherë minutin të 10 dhe kemi pësu të gola që s'ka pos nevoj. Normalisht, nëse s'besojmë aty, s'kem që folim për futbol, ose s'kem që më shku në Macedoni, unë kam plotësisht besim edhe besoj që kina më shku në vëpjëndë.